Si Corina, tani erdi koha që unë ta bëja surprizën që tash në fillim, po vetëm po mos hidhem. E di çfarë do të bëj? Çfarë? Do hidhem live drejt për drejt tani në ujë nga kjo ura këtu. Seriozisht e ke? Po, si që jam, kështu, me tesha vetëm do që montohem. Vetëm ti thëm di... Po. A je i sigurt? Rina, jam shumë i sigurt. Po, lere mikrofonit. Ace, moze po dobro ta mu da se gleda. I them kameramani që mund të duket edhe më mirë prej ande. A di no to ardi? Po, me si zdit, kam vetëm se nuk dit hidhem. Nuk dit hidhem, Rina, do hidhem kështu. Jerm, do me thënë... Nuk dit hidhesh, ti je nga struga, gjatë gjithë jetës ke qëndruar atje dhe nuk dit hidhesh. Nuk e kam suar vetëm këtë. Hajde, unë që jam nga Kumanova, kam arsye, po... Unë, ti që e këtu, unë do i ndjerë patikat, pumat, nuk dit hidhem se kam suar 20 vjetë jam këtu, po kam, se di, më shdu kur shumë e qudiqme, do që montohem, Rina, do lë mikrofonin, okay. Do lë telefonin edhe do hidhem, okej? Okay? Në regull. Po ta thëmë që tani falinderit shumë, do shihemi në lidhe drejt për drejta, mos e mbylli pasi do hidhem unë, kështu që shijojni këtë hedhje spektakolare. Okej, okay, jam kurioze të shoh se si do hidhesh Ardi. Të te që nuk dit, ndërka që ti po të shmontohesh, unë po i bëj ca muha bet të lishikus vetë. Okej, dashur të lishikus, tani Ardi nuk na dëgjon më. Mirë po, do hidhet, si që duket ka vendosur të bëj gjithë ti. Da! Ta shohim. 3, 2, 1... Berta, mire mikrofonin, a më më të bëllu. Jo dhe aqë keq, jo dhe aqë keq.